Lazar Matia, presidenti i Vllaznisë në futboll për femra, super suksesi 13 tituj radhazi. I kënaqur? Është i kënaqur, është i kënaqur, mendoj edhe edhe ambienti, edhe njerëzit që ishin, që s'ishin ndoshta pro Vllaznisë janë të kënaqur sepse shkoi kupa aty ku duhet të shkojnë, shkoi aty ku investohet, shkoi aty ku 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 punohet prej vitesh, patjetër kënaqësi, kënaqësi për këto vajza sepse është një vit i gjatë që ne vetëm kërkojmë nga këto vajza, i motivojmë, stërviten, sforcohen, stafi të njëjtën gjë. Prandaj është një gëzim i ligjshëm sepse është e vështirë, janë 13 tituj radhazi edhe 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 ambienti ndoshta vetë, edhe na ka herë thojmë a ta lamë këtë kampionat, por sepse ndoshta i bëjmë mirë ndokujt, kështu që edhe jena në luftë edhe me veten për këtë tituj, kështu që është e vështirë, por është edhe krenari sepse janë 13 tituj radhazi, sikur të jenë 13 ditë rresht në gëzim, do të ishin të mjaftueshme, por janë 13 vite punë, 13 vite përkushtim edhe investim. Në pamje të parë duk një kampionat me rivalitet, ka qenë i tillë? Me Final Four po. Kurse me formulën klasike mendoj që duhet ishte zgjidhur shumë shpejt. Edhe Final Four-i ndoshta zbukuroi në fund sepse prodhoi ndeshje të bukura, prodhoi rivalitet. E, u bë një mini kampionat me katër ekipet e vendeve të para, ishin katër ekipe që janë investu këtë vit. Mendoj që ka pas bukuri mes këtyre ekipeve, por duhet jo vetëm Vllaznia, jo vetëm dy ose tre ekipe të investojnë gjitha klubet, sepse kampionati shqiptar ka nevojë për cilësi, ka nevojë për ma shumë lojtare, për ma shumë ekipe si Vllaznia, që edhe Vllaznia ose kush do të jetë në, në vendin e Vllaznisë, në kompeticionet ndërkombëtare të ketë performancë sa më të mirë të rrisin pikëavarazhin, siç e ka bërë Vllaznia prej vitesh. Pak më herët menaxherja e klubit vajza juaj Matilda Matia theksoi në intervistën sipër një kampionat jo i drejtë për Vllazninë këtë sezon, por ia dolën. Dëgjo, edhe një pemë që rritet shtrembër drejtohet gjatë rrugës ne drejtuam kampionatin. Edhe shkoi aty ku nis kampionati, nuk devijoi. Kishte tendenca? Në çdo çdo vit ka tendenca. Nuk është tendenca se ka me mu. Edhe ti po të ishe presidenti i një ekipi tjetër do thush çfarë don ky që merr 13 vite, edhe jemi të përgatitur për këtë, po nuk jam për disa e gjana tjera që ndodhin, edhe nuk është nevoja me qa sot, se sot a dita me festu, por ka, Kjo nuk i shërben futbollit. Kjo shohim Vllazninë si një lule që ka çilë dhe mund ta këpusim dhe mund ta marrim e t'i marrim erë ose edhe ta ta marrim krejt këtë lule. Kjo lule ka vite që punohet, kjo lule ka kohë, mbrohet edhe investohet. Për të bërë model këtë lule, të punojnë, të investojnë, të fusin ekipet e moshave, të punojnë me strategji afatgjate, Vllaznia Nuk është e pathyeshme, Vllaznia ka kryer misionin e vet prej kaq vitesh, e ka çuar futbollin shqiptar në nivelet më të larta të futbollit evropian, duke marrë pjesë me dy ekipe në Champions League, ashtu siç nuk e ka bërë asnjë federatë tjetër e rajonit të Ballkanit edhe përtej. Prandaj misioni i Vllaznia për futbollin e femrave është arrit në maksimum. Ku nisin përgatitjet për Europën? Koha është shumë e shkurt. Ne edhe këto ditë që mund t'i lamë pushim ekipin, do të fillojmë me formatimin e ekipit, sepse kemi një pjesë të mirë të lojtarëve që janë nga shtetet kryesisht të Amerikës, të Amerikës Jugut, edhe kontratat me këta përfundojnë me përfundimin e sezonit, do të shohim ata që kanë performuar mirë, ulemi në bisedime, megjithëse janë grumbulluar me ekipet kombëtare të shteteve të Paraguajt, të Panamas, Guatemalës dhe të Amerikës, Por ato që mund të arrijmë akordin, mund t'i mbajmë, por do të shohim edhe afrime të tjera, sepse kompeticionet evropiane, Champions League, aq më tepër pritshmëritë për ekipin tonë janë shumë të mëdha nga nga ne, nga ambienti në Shkodër, edhe përtej nga ambienti shqiptar kudo, sepse presin një Vllazni që të ketë ato suksese që ka arrit para disa viteve. Ndoshta e fundit 13 tituj të kampion, ka ndonjë dedikim të veçantë Lazar Matia për këto suksese? Kam 13 tituj, në fakt edhe me pas 13 tituj, ke ku ja shpërndan këto, këto kupa, këto dedikime, por dedikimi nuk është individual. Unë mendoj që dedikimin t'i shpërndajmë, sepse gëzimi i futbollit është i gjithëve, patjetër është i këtyre vajzave që kanë punu në vite, i këtyre stafit drejtuesit që kanë punu gjithmonë nën presion, presionin e drejtuesit, presionin e presidentit, presionin e qytetit, presionin e ambientit, presionin e medias, edhe kanë dalë fitimtar mi këto presione. Normalisht nuk mund të la pa përmend, patjetër, unë jam rrallë i përmendi, por është familja ajo që më ka kriju mundësinë që unë të jem i lirë edhe të menaxhoj në formën më të mirë këtë ekip futbollit, sa që ka raste që edhe kur lëkundem unë janë familja ato që më mbajnë, që ta vazhdojmë prapë këtë rrugëtim sepse na është bërë pjesë e familjes, por pjesë e familjes Vllaznia është çdo shkodrani, çdo qytetarit, patjetër shohim. Në mese e juaj e vogla po rritet me ekipin, po i shohim titujt me radhë. Po kjo, kjo është shumë e vogël faktikisht, por. Por mendojmë që do të jetë një lojtar shumë i mirë në të ardhmen. E don futbollin, don sportin, nuk ka shkodran që s'e don futbollin. President, a bën që titulli premio e kryetarit të bashkisë për meshkujt i kaloi femrave? Unë nuk kam në ide për këtë, ju në medias, ju dini gjithçka dhe ju mund ta... A bën- Ideja nuk është e keqe, ideja është shumë e mirë. Edhe sa herë duhet me dal kampion femrat që Benetit japin një lek? Për të Benetit, unë di me ba punën teme. Puna eme ishte me mbështet ekipin që dalin kampion dhe këtë kupë po a drejtojmë për aty ku ka lind futbolli, pa çojmë djep kupën.